jo mos ungrys prej dëshpërimin dhe nëse qasti ty të rëmjen da eshti në ndritën e këti mundimi se nesër pa tjetër ty gazit të vret na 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 Ula e Tirana më bërin sot në një tjetër destinacion, jemi rrugës për në Bovillë. Më shëqërojnë si gjithmonë nishtë e një shumë të mirë. Kamela Islamaj, Orgesa Zaini, Ardin Aslani dhe Fatmën Aslani këtu mbrapa. Aty jam ullur unë, po për momentin për efekt të videos dhe të dilja këtë me styrë të dyve. Do të bëjmë edhe sot shumë qejf, nga përreta tje një tjetër mikë që do të akonë dhe zbulojmë ku të më bërin në Bovillë. Në ndishni, sepse rruga ka shumë surpriza për të mirë. Bovillë është një nga atraksionet më fantastike që ndodhet afër kryeqytetit, shumë afër, edhe ofron një pamje mbresnënse. Është e arritshme me anë të polistradave 4x4, me anë të bicikletave mountain bike, rock climbing, hiking gjithashtu, mund të vish një fundjavë, mund të organizosh diçka me miqtë. Dhe vetë qeni është një ujë që furnizon, është ujë që furnizon kryeqytetin dhe është ujë shumë i pastër. Gjithashtu aty mund të bësh shëtitje me bakë. Personat që kanë dëshirë dhe gjithashtu çfarë do lloj gjëje tjetër, Bovillë t'i ofron. Jemi tani në një nga fushat rrugës për në Bovillë, e mbaruam atë turin atje lart, dhe momentin të pushojmë edhe të konsumojmë drekën. Dreka sot do të jetë fshatshe, do të jetë bio dhe kur vjen puna për ushqimin bio, ushqimin në fshat, i pari që do vjen në mendje është Ismetin. Na është bashkuar sot, ju thash rrugës që do na bashkohet një mik në Bovillë. Ismet, faleminderit që jemi ne sot, edhe faleminderit që ke përgatitur këto gjëra të mira për të gjithë të ftuarit e Ulajk Tirana. Ushqimi është një tjetër vlerë e kryeqytetit, kështu që do ta promovojmë sot me këto që ka përgatitur Ismeti. Ti nga mbeve, do më shikojnë ma të në shdoja. E ti e ikë shpit, e të shpit. A, se jam telefon. 3, 2, 1, ti kjo. E të shpit. Ajde, tani do fillojmë luftën. Do fillojmë luftën. Let's go!
nuk të një. Ja, do bita që keni pusë për të gjithë. Ja, ja. Ja kuenke, ja kuenke. Ja kuenke. Pas kam një pesë. Po ku ka si ti mo Shqipëria ime, ofisnikja për mbigur, rjedh në këngë e ligjarime, balë larta me flamur. O ku ka si ti o Shqipëria ime, ofisnikja për mbigur, rjedh në këngë e ligjarime, balë larta me flamur. Balë larta me flamur. Duhet e një balë lartë në fund. Pas Bovillës, po i bijem nga kruja, në përmjet parkut Qapshtamës. Është e pa parkë rruga këtë. Jo rekomandoj. E, na apë një gjë! Hajde! Na zemra i më ndajtë. E, e! Orgin! Këtë në në arrestojnë këtu për kapje shumblashë. Ja, po jem personaje, zemrë nuk ha bëjnë. Këtë që ishte zonës, këtë nuk ha valë televizionin. Internet s'kap. Unë dalë këtë dëshëja që ka të këndej. Du me kruta. Ah, këtë dhe ti që kjo. Këtë kruta në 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 në